Ne jemi këtu për të vënë gishtin në ato plak që ju, drejtuesit e rinj të policisë, duhet të nxitoni me shpejtësi dhe t'i kuroni me shpejtësi. Prioriteti numër 4 i policisë shtetit është sigurisht një prioritet për cilin nuk është policia shtetit në kuptimin e drejtorisë përgjithshme apo e drejtuesit vendorë që duhet ta realizoj, por atë parë qeveria dhe Ministria e Brendshme, lidur me avancimin e mëtejshëm të revolucionit teknologjik në policinë e shtetit. Policia ka një flotë të re mjetesh, por ka nevojë për mbështetje të fortë për monitorim teknologjik të territorit. Për këtë arsye ne jemi duke punuar intensivisht që më në fund të realizojmë monitorimin me kamera të rrugëve kryesore dhe pastaj të shtrihemi në gjithë territorin për t'i dhënë mundësi policisë që të ketë një sy mbi territor 24 orë dhe përmes teknologjisë t'i spostoj trupat nga rrugët ku bëjnë rolin e kamerave dhe t'i qoj në frontet tjera, po ashtu shtrirjen e sistemit kamerave të trupit, po ashtu edhe pajisjen, apo vërin dispozicion për si shtetit, edhe të strukturat tjera të shtetit, të super teknologjisë me dronët super inteligentë, për i monitorim non-stop teritorit, duke pasur praktikisht një sy në qell, që t'japi informacion koreale për çdo rrënjë kanabisi, për çdo ndërtim paleje, për çdo cënim pyesh, për çdo problem trafiku, për çdo lëvizje mjetesh dhe forcash kriminale, kur policia shtetit është në kërkim apo në ndjekje, për çdo tokë bujqësore, për çdo lumë, për çdo pyllë, e kështu me radhë. Edhe këtë, ne duhet ta bëjmë, jo ju ne, qeveria dhe Ministria e Brendshme, dhe du t'ja vëmë në dispozicion. Dhe prioriteti i fundit është vënia në përdorim me një standard tjetër, me një teknologji më të avancuar dhe me një protokoll më rigoros i komisariatit digital. Komisariatit digital ka qenë një ndihmë shumë e madhe, dhe tani kemi mundësi ta çojmë në një nivel tjetër. Në mënyrë që qytetarët, çdo qytetar, atë komisariat ta ketë në xhep dhe ai komisariat të jetë syri juaj dhe partneri juaj në drejtim që t'ju mundësoj të kryeni me shumë efikasitet dhe sukses dhe të rëndu. Dhe tek komisariati digital dhe të përmënd një element që është shumë shqetsus. Denoncimet për dhunën familje. Është shumë shqetsus e që policia shtetit ka një ndihmëri të ulët ndaj këti fenomeni. Është shumë shqetësuese që në komisariatet caktuara shpërfillen totalisht klikmat e grave që dhunohen, e vajzave që dhunohen, në familje. Shpërfillen totalisht
profilën të dalisht vojtjet dhe dhimbjet e patregushme të atyre që mund ishin gratë dhe motrat asë cilë për jush dhe për nesh. Kjo është e pa komentushme. Dhe në këtë aspekt duhet ndërtuar brënda për brënda gjithë sistemit një rjet me persona përgjegjës. Jo një çështje midis çështjeve të tjera, po një rjet me persona përgjegjës. Në çdo komisariat duhet të ketë persona përgjegjës, numrin e caktoni ju, nuk e caktoj unë, sës është detyra ime, që të merret me dhunën familje. Dhe që çdo thirrje të trajtohet me maksimumin e përkushtimit dhe të respektit për ato gra, për ato vajza, që pastaj në fund fare përfundojnë në tehun e sopatës. Nuk mund të ketë. Në asnjë rast dhe për asnjë arsye mirë kuptim me burrat në këtë fush. Nuk mund të ketë. Dhe policia e shtetit nuk mund të jetë një kopje karikaturë e atyre gjykatave dhe atyre gjykatësve që bëjnë kërdin në kurrizë të grave dhe të vajzave, duke marrë lek nga abuzusit, duke i nxjerrë të lirë direkt në sallë dhe duke i hedhur prapë në fyt të bashkëshorteve apo të vajzave që dhunojnë.